Unë dhe të gjithë turistët e Prizrenit, po ju presim te shatërvani. Jam amerikan edhe kemi mësuar gjuhën shqipe edhe duam Prizrenin. We are from Germany and we like to be here. From South Korea. From Sultanate of Oman. Hello, hello. We are from Germany and we love Prizren. Yes. Në zemër të Dukagjinit gjendet një qytet historik, antik e me plot veçanti. Po, e njohim të gjithë, është Prizreni i bukur, Prizreni i turistëve, i qebapave e i çajit. Unë dhe të gjithë turistët e Prizrenit, po ju presim te shatërvani. E shatërvanin e rrethojnë të ulur në tavolina njerëz nga e gjithë bota, që po shijojnë ushqimin tradicional të këtij qyteti. Bashkë me një çaj në dorë e të shoqëruar me muhabetet e zakoneve antike të Prizrenit. Jam mu në zemër të Prizrenit. Ky qytet që sot konkretisht nuk është as vikend, as sezon, është thjesht një ditë e zakonshme dhe është e stërmbushur me turistë. Sot përmes këtij materiali do të shihni se nga cilat vende më shumë vijnë të vizitojnë Prizrenin. Qytet që e duan të gjithë, e kur bëhet fjalë për turistë, në mendje kemi ata nga Turqia, por këtë herë duket se ka ndryshuar. Takuam shumë vizitorë që na treguan se nga cili vend kanë ardhur për të shijuar Prizrenin. Jam amerikan edhe kemi mësuar gjuhën shqipe edhe duam Prizrenin. We are from Germany and we like to be here. It's fine in Prizren. It's very interesting. Cheers. Cheers. I love it too. I'm from South Korea. I enjoy Prizren. We are from Germany and we love Prizren. Yes. Hello. Hello, hello. We like this country and especially this region here. And there are very nice people around, lovely food, and of course tea. Hmm? And we are from Germany, so we like it. Thanks. From Sultanate of Oman. I have a good experience in Kosovo.